popull, po ashtu i duhet pa tjetër edhe bashkëmunimi me shtetet bashkurat Amerikës. Dhe po si? Ka një, një mundësi, ka një mundësi. Opozita deri dje ka pasur si lobus dhe interlekutor me mardhen me, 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 me Republikanët ka qenë Grenell. Richard Grenell ka po? në disa konferenca në shtetet bashkurat Amerikës, ka deklaruar që në Shqipëri, është video, fakt, argument, që në Shqipëri lideri opozitës mbat, mbat, mbat i dënuar në imbyllu në shtëpi dhe i dënuar pa drejtsisht nga administrata Amerikane me me një odhën e nën gradës. Ne e pranojmë këtë fakt, ka thënë, dhe unë besoj që një person i cili e shfaqër në një nga televizionet më të forta opozitare, i cili ka shfaqër publikisht më bështetin për opozitën, me ndoj që është interrekutori dhe lidhja kryesore e drejt dhe moralshme që të siel opozit, që të ndikoj që opozita të hapë një derë në shtetë e bashkurët Amerikës zje që nuk e ka tani. Pra, Richard opozita, Grenell... Opozita, jo zodi Berisha, apo... Pa tjetër që unë mendojnë që fse ndikimi politik i Richard Grenell është atje ku duhet mund të heqin në ngratën dhe sali Berishës. Ato e di administrata amerikane, ato e di shtetë e bashkurët Amerikës dhe qëfar mund të bëjë. Por opozita duhet të përdorit gjitha mundësit që ka në mënyrë që të uh, sielit të pakten atë fitore moralet Sali Berishës dhe fitore politike të obozitës në dërshësi. Në mërë, që ta qartësojmë një mirë këtë punë, se përshomë u ditën e djeshme kam pasur kontaktet vazhdushme me gazetarët një orë edhe jo vetëm, cilët i kam pyetur, a ka precedent më pashëm për eqenon gradet, gjithë e kanë relativizuar pyetin time, nuk mi jam përgjigjur në mënyrë drejt për drejt. Ani, si mund pretendojmë që kjo të ndodhi, kure dim që shtetë e bashkuarat Amerikës, ka një projekcion për politikën e tyre tjashme për 10 vite të arshme, pra për gadi një dekad, si mund të ndryshojnë që ndrimet ka i shpet? Për të, për unë, mendoj, unë mendoj që të gjitha ta kolegë dhe cilët kanë dhe opinionin e tyre, lidur më këtë qasje, kanë pasu parasysh një eksperiencë të Amerikanëve dhe rritani. Po ne du të kuptojmë që Amerika nuk është më ajo Amerika që neve kemi parë dhe kemi pritur në këto vite, sepse në momentin që ne kemi parë në fushatën amerikane një debat shumë të ashpër për i cili ka pas akuza për për vjedhje të votave, akuza për grabitje të zgjedhjeve. Pra, kemi parë një normalitet politik të ngjashëm me Shqipërinë. Dhe Amerika është vendi i cili lejon lobimin e pastër dhe lobimin legjitim. Dhe në qoftë se Partia Demokratike përdor rrugën legjitime dhe konvenon interesat e veta me me interesat e administratës Trump, patjetër që është shumë më heqja e nongradës por kjo do kërkoj një loj lobimit fort, një lobim i cili do të faktoj që e, ndaj, saliberisht, ndaj saliberisht është shkryer pa drejtësi e, me atë në ngradën. Kjo është përgjësia dhe puna opozitës për, për të përmbushur me ardhe e Donald Trump pas janarit në detyrë. A do jetë kjo një, një narrative e cila do të tregoj që opozita ka E, ka mbështetjen e dur, kjo është gjithmonë për të parë në në dinamikën e, që do të jetë pas arës së pushtetit Donald Trump. Unë mendoj që opozita i ka të gjitha shanset për të arritur dy objektive kryesore. E para, heqja në gradën e Saliberishës dhe e dyta, ardha në pushtet. Amerikanët brenda Partisë Demokratike kanë një rit preferuar që ne duhet ta themi, t'ju a themi të, të njerëzve. Amerikanët kanë gazmend të bardhën. Nëse Saliberisha e pranon. Po si e provoni këtë? Informacionet që ne kemi si gazetarë, vetë rikthimi gazmen të barët pas një luftë shumë të për me Saliberishën dhe grupin e Saliberishës, lëtë kuptohet që a i shkëthyrë aty me bekimin Amerikanëve. Dhe Amerikanët unë mendoj, dhe informacionet që i kam, është që gazmen të barët i do jetë alternativa ose diktimi i të tyre për figurën e arshme në kryetë partijës demokratike apo kandidatë për kryetë minister. Nëse gazmen të barët dhe të pranoj tani, apo jo më vonë, këtë, këtë loj roli, këtë nuk dita them por gjithë e qartë që Amerikanët i, i qelin derën partizë demokratike, vetëm nëse ata pranojnë njëriun, njëriun e tyre, pra nëse Sali Berisha dhe Parti Demokratike pranojnë Gazbend Bardhen si alternativë. Uh, sot, me sa shojmë, më dhe gjërat gjerat janë, janë po marrë një rjedhë, po marrë një zhvillim, mm -hmm. sepse uh, ne dim që lobimi i pandershëm, lobimi antiligjor, në përmjet me Goni Galit, kanë dëshkuar, jo vetëm Sali Berishën, po kanë dikuar dhe opozitën e cilat të ketë uh, të fitoj të marrë i pushtetin dhe të